Procesi i kontrollit të pasurisë, profesioni dhe integritetit moral të gjyqtarëve dhe prokurorëve, njohur si vettingu, është certifikuar dhe nga Gjykata të Drejtave të Njeriut në Strasburg. Vendimi i parë për procesin e vettingut në Shqipëri është dhënë këtë të martë më 9 shkurt, duke rrëzuar padinë ish gjyqtarës kushtetuese Altina Xhoxhaj. Xhoxhaj afër një vit më parë kërkoi nga kjo gjykatë të shpallte të paligjshëm procesin e vettingut, i cili në vitin 2018 e shkarkoi atë nga detyra. Sipas vendimit të Strasburgut, thuhet, procedurat e vettingut që çuan në shkarkimin nga detyra të gjykatës së gjykatës kushtetuese ishin të rregullta dhe shkarkimi ishte proporcional. Në vendimin argumentuar Gjykata të Drejtave të Njeriut thotë se nuk ishte shkelje të të drejtave, ndaj Xhoxhaj kishte një proces të rregullt dhe ligjor dhe nuk u cënua jeta private dhe familjare, si edhe nuk ishte nevojshme për një seancë në Kolegjin e Apelimit. Ky ishte vendimi i parë, ndërsa në Strasburg padi ka ngritur edhe 12 gjyqtar të shkarkuar ndër vite nga vettingu. Mes tyre, ish gjyqtar kushtetues, drejtues prokurorish dhe gjykatash. Pas këtij vendimi ka reaguar edhe ministra e drejtësisë Etilda Gjonaj dhe ambasadorja SBA-s Yuri Kim. Gjonaj shkruan se vendimi i sotshëm i Gjykatës Evropiane për të Drejtat e Njeriut tregon edhe njëherë kushtetueshmërinë dhe ligjshmërinë e veprimtarisë dhe funksionimit të institucioneve të vettingut dhe reformës në drejtësi, të vendosur për të mbështetur zbatimin e reformës në drejtësi në Shqipëri, shkruan Gjonaj. Kim, duke ju referuar titullit të vendimit, sjell në vëmendje se në rastin Xhoxhaj kundër Shqipërisë, procedurat e vettingut që çuan në shkarkimin e gjyqtarës së gjykatës kushtetuese ishin të drejta dhe proporcionale. Aktualisht, vettingu ndodhet në gjysmën e rrugës së tij në Shqipëri, ku nga afro 880 gjyqtar, prokuror dhe ndihmës ligjor, në sit kanë kaluar 300 prej tyre dhe afro 40% kanë ngelur për shkak të problemeve me pasurinë, profesionin dhe kontaktet me botën e krimit.